Një takim i smërkuës në mes të krerëve institucional është mbajtë pa praninë opozitës dhe pa prezencën e medjeve. Për këtë takim, opozita ka thënë se nuk është dashje në takim i tillë të mbajë pa prezencën e partive opozitare, për fakti se në këtë takim janë diskutuar çështje madhore, si demarkacioni me malin e zi dhe transformimi i FSK-s në forca të armatosura. Faton Topolli nga Lëvizja Vetëvendosje u shpreh se si parti opozitare nuk kanë pranuar një ftesë të tillë, por që nëse do ta merrnin ftesë, nuk do të shkonin, për arsye se çështjet e tilla sipas tij duhet të bisedohet në kuvend. Që bisedimet rreth çështjeve të cilat janë me interes të madh për vendin, do të zhvillohen në kuvendin e Kosovës. Prandaj edhe çështjet që janë diskutuar dje janë pjesë e bisedimeve në kuvend, ku duhet merr pjesë qeveria, mund të merr pjesë edhe presidenti, biduni këto edhe qeverinë dhe presidentin të jem pjesë e këtij debati, sepse nuk është fjala për marrëveshje mes individëve, pavarësisht kënd përfaqësojnë, po çështjet madhore duhet të diskutohen në kuvend. Ne edhe sikur të kishim marrë ftesë, nuk do të shkonim për arsye se konsiderojmë për çështjet tilla duhet të diskutohet në kuvend. Se presidenti nuk e kaftuar as partinë tjetër opozitare, Alianca për Ardhmërinë në Kosovës, e tregon deputeti i kësaj partie Ali Berisha. Madje Berisha ka thënë se nuk e ka idenë debatit të mbrëmshëm mes krerëve të shtetit. Jo, nuk kemi pas ftesë nga liderët institucional në takimin e mbrëmshëm dhe nuk e kemi të qartë çka është diskutuar në atakim. Po është e qartë që institucionet qeverisë, gjithsesi qeveria e Kosovës, po dhe institucionet e kuvendit Kosovës vazhdojnë me arrogancën e numrave, ndoshta të marrin edhe vendime apo qëndrime të caktuara pa e konsultu opozitën. E deputeti nga Radhët e Nisma për Kosovën Zafir Berisha nuk ka dashur as të komentoj takimin mes krerëve të shtetit, por që ka kërkuar që dhe opozita të merë pjesë në kësë lloj takimesh. Pasi si thot ai, opozita përbën një numër të deputetëve në parlament. Berisha i ka komentuar edhe për këtë takim i cili është mbajtur pa praninë e medjeve. Po që shjo, shqo, unë për fatin e keshtë Kosovënës 90% e politikës bëhet pas perdeve, jashtë opinionit, si që një edhe dëshmitarë edhe shumë bisedime për fatin e funksionalitetit shtetit që bëhet në Bruxelles, bëhet pa media, pa qëndrimet të cilat duhet i di qytetari e veçanarisht parlamenti, dhe kjo në praktika që LDK-ja dhe PDK-ja kanë fundos shtetit në Kosovës dhe po besoj se gjykusi për këtë praktik më i mirë do të jetë qytetari i Kosovës. Por nuk ja vlen në takime ku flitet për defunksionalizimin e shtetit, s'ja vlen me marrë nasi si subjekt politik. Në këtë takim, sipas komunikatës së zyrës së presidentit, është biseduar për vazhdimin e koordinimit të përbashkët për jetësimin e obligimeve ndërkombëtare që Kosova është zhytuar të realizojë. Në këtë komunikat, ata janë pajtuar se do vazhdohet me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, të mbyllet demarkacioni me malin e zi dhe të punohet për transformimin e FSK-s në ushtri të Kosovës.